Ky është lloji i mjaltit më i mirë për kollën dhe i cili ndihmon me infeksionet. Mjalti është një nga produktet natyrale më të vlerësuara që nga kote lashta dhe përdoret jo vetëm si produkt natyral dhe ëmbëlsues, por edhe në mjeksinë tradicionale si ndihmës në trajtimin e gjendjeve të ndryshme dhe lehtësimi i kollës dhe dhimbjeve të fytit e deri tek shërimi i plagëve. Sot në njëjëm rreth 300 lloje të ndryshme mjalti. Mjalti përbohet nga më shumë se 80% karbohidrate dhe pak më pak se 20% ujë. Studimet kanë zbuluar se më shumë se 600 përbërës në mjalt kanë efekt potencialisht të dobishëm për shëndetin e njëriut. Sa i përket përbërjes së karbohidrateve, dominon fruktoza e ndjekur nga glukoza, maltoza dhe sheqerna të tjerë. Nga vitamina dominojnë vitamina B dhe vitamina C, kurse nga mineralet, kalciumi, kaliumi, magnezi, fosfori, natriumi e tjera. Përveç kësaj është i pasur me komponent bioaktiv si flavonoidet dhe polifenolet. Llojet e mjaltit. Mjalta akaceje Gjyra e ndritshme, shije shumë e ëmbël dhe e këndshme për shkak të përmbajtjes së lartë të fruktozës dhe përmbajtjes së ulët të saharozës, shpesh përdoret si shtesë për çajrat, besohet se ka efekt antiinflamator dhe ka një efekt të dobishëm në mëlçi dhe sistemin tretës. Mjalt sherebele ngjyrë e verdhë dhe lehtë, shi e këndshme, ka një efekt të favorshëm në procesin e tretjes dhe në të gjithë sistemin tretës, ka një efekt antioksidant, prandaj ka një efekt pozitiv edhe në sistemin kardiovaskular. Ndihmon në shërimin e plagëve dhe luftimin e ftohjes, dhimbjes së fytit dhe kollës. Ajo funksionon duke lehtësuar ekspektorimin, duke nxitur nxjerrjen e mukusit nga organet e frymarrjes. Mjalti gështenjës, ngjyra e erët pothuajse kafe ka një aromë të vetës. Çajti një shije pak të hidhur ndihmon me ftohjen dhe kollën bronkitin ka efekte antimikrobike antibakteriale dhe antiseptike i pasur me vitaminën B dhe vitaminën C mjalt livadhi mjalt nga lule të ndryshme e livadhesh, ndihmon në luftimin e infeksioneve, është i pasur me antioksidant, ndihmon në shërimin e plagëve, ka një efekt të dobishëm në sistemin tretës. Mjalt livando, shi e pasur, ngjyra mund të ndryshojë nga e qelët në më të si speciet e tjera. Në në funksionimin e rrugve të sipërme të frimarjes ka një efekt të dobishëm në bronkit dhe kol, ka një efekt qëtësues, në tretjen dhe redukton gazrat. Disa fakte interesante për mjaltin. Bletët kanë prodhuar mjalt për mbi 150 milion vjet. Për gjysëm kilogram i mjaltë nevojiten 556 bletë dhe 2 milion lule. Mjalti nuk prishtet kur, përshka këtë mbajtjes lartë fruktozës, mjalti është 25% më jëmbëllë se shesheri. Për të bërë mjalt, bletët e ruaj nektarin e mbledhur në një huallë mjalti dhe më pas e avullojnë duke përplasur krahët. Për para se të zhvilloj biologia dhe botanika, njerëzit mendonin se nektari luleve u shëndrua në mjalt nga një magji e veçantë. Mjalti është ushqim bazë i bletëve. Arsyeja pse bletët janë kaq të zëna me mbledhjen e nektarit nga lulet është që të krijojnë furnizime të mjaftueshme ushqimore për koloninë e tyre gjatë muajve të dimrit. Mjalti ka një përbërje të ngjashme të antioksidantëve të shëndetshëm për zemrën si spinaqi.